Sektori për punë të brendshme në Tetov në koordinim me prokurorin publik mbrëm kanë identifikuar personin që mori pjesë në aksidentin e trafikut në Gostivar, Tetov, ku jetën humbi 78-vjeçari banori Bajnicës e Epërme. Bëhet fjalë për 47-vjeçarin me iniciale FF nga fshati Dobërdoll, i cili është mbajtur në policinë e Gostivarit, ndërsa gjatë ditës së sotme do të dalë para gjykatësit në gjykatën e Gostivarit. Me vërtetim është marrë edhe vetura Fiat e cila do të mbahet për analizë. Në rrugën regionale Tetov-Shkup në afërsi të mbikalimit gjerët orës 13 për shkak të mospërshtatjes së shpejtësisë, veture tipit Golf me targa të Tetovës që e ka drejtuar 19-vjeçarja me iniciale AK nga Tetova, ka humbur kontrollin dhe ka dalur nga rruga. Me këtë rast njëra nga bashkudhëtaret ka marrë lëndime të rënda, kurse vozicia dhe një bashkudhëtare tjetër kanë marrë vetëm lëndime trupore. Me vetur tjetër janë dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës, ku pas marrjes së ndihmës së parë janë lëshuar për mjekim shtëpiak. Dëmi është vlerësuar rreth 90.000 denar. Natën mes 26 dhe 27 të këtij muaji, personi pa njohur me plumb nga armë zjarri ka dëmtuar trafostacionin në fshatin Shegran. Është dëmtuar me këtë rast vaj për ftoje në objektin e trafostacionit, i cili është derdhur në tërsi dhe një numër i madh i shtëpive kanë ngelur pa rrymë elektrike. Policia njofton se janë marrë masa për zbardhjen e rastit.